Aida Skelcheon Dasmen Emotres Soi Publikohen Pomiet Metebukura Meburne Soi Këngëtarja e njohur Aida Doçi, pa kohë më parë, është bërën për hirë të parë. Pavarësisht kësaj, ajo është shumë aktive në projektet muzikore. Gjithashtu, Aida është shumë aktive edhe në rrjetet sociale, me postimin nga më të ndryshmet. Në fotografinë e fundit, ajo është shfaqur me burrin e saj, duke treguar se si janë dukur në dasmen e motrës së Aidës. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.